Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot do të përgatisim së bashku një embelsir të shpejt që mund të përgatisni për iftar gjatë muajt të Ramazanit. Është një tort ose një embelsir pa pjekje, me shumë pak përbërës dhe përgatitet për fare pak minuta. Në fund fare del shumë e shishme, prandaj mos hezitoni ta provoni dhe ta shijoni me familjarët tuaj. Le të nisim pa humbur kohë me përgatitjen e recetës. Në fillim, ajo që do të bëjmë është përgatitja e shtresës me biskota. Për këtë embelsir un kam përdorur gjysmë pako me biskota. Mund të përdorni çfarëdo lloj biskotash që keni dëshirë. Biskotat i kalojmë në një blender derisa t'i thërmojmë komplet. Edhe më pas, tek biskotat e thërmuara komplet, do të shtojmë edhe rreth 200 gram gjalp të shkrirë. Megjithatë, përdorimi i sasisë së gjalpit varet shumë edhe nga lloji i biskotave që përdorni, prandaj kur e hidhni gjalpin e shikoni vetëm me sy. Nëse ka nevojë për më tepër gjalp, mund të shtoni ose mund të shtoni edhe më pak gjalp nga sa kam përdorur unë në këtë video. Mjafton që biskotat e thërmuara të njomen komplet. Edhe më pas, kur biskotat i keni trazuar mirë me gjalpin, biskotat e thërmuara i shtrojmë në tepsi. Mirë është të përdorni një tepsi të cilës i hapet pjesa e poshtme për ta pasur më të lehtë në fund fare kur embelsirën e keni gati. I shtrojmë biskotat e thërmuara në fund të tepsisë. Mund t'i shtroni duke përdorur një lugë ose mund të përdorni një spatull ose mund të përdorni edhe fundin e një gote. I niveloni mirë biskotat në mënyrë që të formoni një shtresë biskotash me trashësi të njëjtë. Dhe pasi keni niveluar mirë biskotat në tepsi, e vendosim tepsin për disa minuta që të pushojë në frigorifer dhe në ndërkohë do të përgatisim pjesën e kremit për embelsirën. Pjesën e kremit jeni të lirë ta përgatisni sipas dëshirës suaj, ju mund të përdorni çfarëdo lloj kremi që keni dëshirë, por unë po ju tregoj një mënyrë shumë të thjeshtë duke përdorur vetëm krem djathi dhe krem pana ose hopla që përdoret për embelsira. Un kam përdorur rreth 200 ml krem pana, të cilën e kam pasur të ftohtë në frigorifer dhe më pas e hedhim tek një tas. Kushtoj edhe 2 lugë gjelle me sheqer. Sheqer mund të shtoni sipas dëshirës, mund të shtoni edhe më tepër ose edhe më pak nga sa kam shtuar unë në këtë video. Dhe më pas, masën e kremit pana do ta rrahim duke përdorur një rraz elektrik. E rrahim kremin derisa të shikoni që kremi është formuar dhe masa është bërë kompakte dhe është gati për ta përdorur. Dhe kur kremin pana ose kremin hopla e keni gati, tani te kremi do të shtojmë edhe kremin e djathit. Un kam përdorur krem djathi Philadelphia dhe në këtë rast kam përdorur rreth 300 gram krem djathi. E hedhim kremin e djathit tek masa e kremit pana dhe më pas të gjithë masën e përzijmë mirë duke përdorur një tel kuzhine. E trazoni mirë e mirë në mënyrë që e gjithë masa të bëhet homogjene dhe tani kremin e keni gati. Tek masa e kremit, nëse doni, mund të shtoni edhe fruta brenda ose mund të shtoni edhe puding ose mund të shtoni edhe salca të ndryshme. Dhe më pas, do të heqim edhe tepsin me biskota nga frigoriferi dhe si për biskotave të thërmuara, do të shtojmë edhe masën e kremit që formuam. E nivelojmë mirë edhe kremin që formuam dhe tani të gjithë embelsirën e vendosim në frigorifer. Nëse keni kohë, pra nëse e përgatisni embelsirën që në mëngjes dhe iftarin do të hani në dark, atëherë sigurisht ju mund të vendosni embelsirën në zonën normale të frigoriferit. Por nëse embelsirën e përgatisni vonë dhe nuk keni kohë, atëherë sigurisht ju mund të vendosni embelsirën në zonën e ngrirjes dhe e lini të qëndroj aty për të paktën 30 minuta. Kaq mjafton që kjo embelsirë të jetë gati që në fund fare ta servirni në kohë kur shtroni dhe darkën e iftarit. Përpara se ta servirni, nëse dëshironi, sipër mund t'i shtroni edhe një shtresë tjetër
Unë duke qenë se në shtëpi kisha një lloj salce me qershi, të cilën e kemi blerë të gatshme, I kam shtuar këtë lloj salce. Por ju jeni të lirë të përdorni çfarë të keni dëshirë. Nëse dëshironi, sipër mund t'i hithni edhe një shtresë çokoladë, ose mund t'i vendosni recel ose fruta të tjera. Mund t'i vendosni krem vanilje, pra si të keni dëshirë, ose mund mos I vendosni asnjë gjë fare, pasi kjo ëmbëlsirë del shumë e mirë. Dhe në fund fare, nuk na ngjelë gjë tjetër veç se ëmbëlsirën ta servirim për familjen tonë. Një ëmbëlsirë e shpejtë që nuk ju merr shumë kohë, por që del fantastike, jo me shumë përbërës. Përgatiteni dhe më besoni që do të bëhet një nga ëmbëlsirat e preferuara të familjes suaj. Shpresoj shumë që kjo video ty ketë pëlqyer dhe nëse po, mos hezitoni të jepni asaj një like. Si të ta shpërndani me miqtë dhe familjarët tuaj në rrjetet sociale. Gjithashtu, mos nguroni të abononi në kanalin tim, si dhe të shtypni zilën e vogël anash kanalit, në mënyrë të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në videon e sotshme. Bashkë do të dëgjojmë sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.